Do t'i ndaj medalje dhe medalje do t'jetë shumë ta. Shkojmë ta shohim se si është tabori i Aleancës për armërinë e Kosovës. Po çdo që Besnik Tahiri po më duket si këtu në pamje sigur të jetë lodhur nga fillimi apo vetëm këtu e ka një show off. Rri se po ulem unë. Rri se po ulem unë. Po ulem unë se e kemi bashkë edhe pa Lekën edhe Bek Berishën kësaj radhe si trajner. Besnik, si është situata në taborin e Aleancës? Është nuk është situatë, është gjendje e kampionit. Jemi duke pritur që të fillon loja, që po ashtu ta fitojmë edhe këtë ndeshje. Ekipi ynë, siç e dini, ka pas 3 ndeshje në 3 ditët e fundit, pra që 3 ditë jemi keni të shumë formë fantastike të thënë. Dhe jemi përgatitur, mendoj që do të jetë në ekip parë do të fillojmë bashkë me Hametin edhe Palin, si veteran, Beka sot është, siç pesh është pak është i lënduar prej lojës së dieshit. Dikush nga shikuesit mund të mendojë që është i suspenduar me kartonat vet, po jo, është i lënduar. Është i lënduar, po ashtu edhe Ermali ka psuar në lëndim. Po. Në ndeshjen me për shkak të takon seriozitetit. Në ndeshjen me LDK-n, pastaj do të vazhdojmë me ekipin i cili sot e kemi në përforcim, ka ardhur drejton Bardhëci prej drejtori administratës në Bëditor për Kulturë është në Klin dhe një ekip e fuqishme. Ajo që nështë ta kësha mujtë me thonë është që kjo nga ka ndimu kjo iniciative jotja, nga ka ndimu poshtu nga të mendojmë si kolegë që të nisim Ligën Aleancës, bekave që ka... Ligën Aleancës? Po, Ligën Aleancës, bekave që ka nisë, shpjegon pak ma shumë që okay, shkuri din e ti. Paska ide shumë interesante, bek me që si trajner dhe një e vendosu, lëviz tutje unë kësu.